Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Bashkimi dhe Elvisa i kanë dhënë fund lidhjes së tyre vetëm disa ditë pasi lan programin në përputhen si çift. Bashkimi bëri me dije se romancës së tyre i erdhi fundi përmes një postimi në rrjetet sociale, ndërsa ende nuk ka asnjë reagim nga Elvisa. Në puntatën e ditës së sotme, Albi, një mik i të dyve, ka treguar se gjërat janë definitive dhe ndarja i erdhi prej konflikteve të vazhdueshme, ndërsa konkurrentët e tjerë bëjnë me dije se është tradhtuar. Albi, përderisa provuan dhe nuk shkojnë gjërat ashtu si donin të shkonin, është më mirë kështu, më mirë herët se sa vonë. Ata kanë patur her pas here konflikte dhe vendosën t'i japin fund. Është një shkputje definitive e tyre. Kam qenë prezent kur i kanë ndarë gjërat. Arsyeja është se nuk shohin vazhdimësi mes tyre. Bashkimi po e vuan këtë situatë, për aq sa kam parë dhe i kam shëndruar afër bashkimit, por nuk po e kalon lehtë. Është shprehur Albi. Edi nga ana tjetër komenton se bashkimi është tradhtuar 100%. Ana doli kundër të gjithëve për Albisën dhe mori këtë. Të gjithë e dinë që Albisa është me dikë tjetër. Çfarë të ketë ndodhur, vallë? A është e vërtetë që Albisa e ka tradhtuar bashkimin? Ngelet të shohim në vazhdim.